فلم يرد بدل فيها اذا كلمه الله جل شانه صلوات وسلام على رسول محمد صلى الله عليه وسلم واتم شيء ازوج جد وعلى شعبيتا بفاميلنا في شوق تديس جل بسنين هذا بيجيب عطاء شخصين دليلنا جكيم تدروا بزر تدروا جماعه يمينا ديتنا ثلاث بارون تبكور تقربان بارون ديت اكرنيس هذا بيريس ديت تكبيره ديت تنزيت تندر سيطا ديت اثيريا تقربان هذا شون عبادات تندرشنا هذه العبادات رب الله عز وجل هي بشتوين صوت كتيره شوف اتاشيان نحج نبين اشيك تماكا والا تاكو تشوفشن ننبار بوضا سيش سمودت تروبي اما سمودت تروبي اشتو ده زمرا شاكا فان يومي الله سمودت لويت اندرشن تتروبيت نغا سبيكي نيسوم يكسور يندشونتا ميرو نكو سمودية جا اكا سبريت يومي الله اكا فتن نكو إلاش përpos vdekjes edhe pleqëris. Ndërsa në kjo zemër që ka falë të barë Allahu Azza wa Jall, i ka smundje të saja, të cila smundje e pengojnë këtë zemër të shkoje e pasër të këzotit gjelewar. A i zili ka me qeni shpëtuar në të gjithimin, illa men e të Allahe bi kalbin selim, me të vaj zili vjen me zemër të barë për Allahu Azza wa Jall. Kjo zemër e barë në dy dhët, edhe bërët e pisë, Allah ju ndërëm me gjunohe, nga se gjunohet jam të arta, dhe shdo gjunohet që e bonë bidja temin, ju këtë kufi kalbi i, ju këtë të sëmëte, vendosën të zemën e ti një pikë jazez, fe interën nukin patë, nëse vendohet bidja temin kjo pikë jazez, fshirën nga zemëra, për ndryshën nëse nuk vendohet, bon gjunohet më shkirish, pika pika të zeza, arsuat kjo zemër dhe nuk ka hajë prisaj Allah në rrë. E smundja ma rëzishme e zemës që përto në ka folë ali e sëratë për sëram shumë, është smundja e një fakut e dyftyrsis, smundja e hipokrizis. Dhe ne të dyme të flasmi për hipokrizin edhe shenja e soja që ne ka tregu për to, sallallahu aleyhi wa sallam, ne ka tregu për ta a i cili nuk fletë nga hamendja, për shdo fjo që folë, e folë me shmonën nga Allahu Azza wa Jall. Hipokrizia është mundje e rëndë, është mundje e cilë e kodet zemën e besimtarën dhe besimtarës. Mirë po, kjo hipokrizi është dy lloje. Hipokrizi e cila shfaqet në besim, dhe kjo është më e rrezikshme, nga se ndjen njeriu nga Islami, dhe hipokrizi e cila shfaqet në vepra, kjo është dy lloje. Lloji i parë nuk janë zemë nga Islami, lloji i dytë janë zemë nga Islami, Allah në rrugë. Definimi se që është hipokrizia në besim është hipokrizia kur dikush shtiret si musliman. Shtiret se është musliman, shtiret se i donë musliman, mirë po ajë realisht anon të të tjerët, është bo musliman me dëmtu Islamin edhe me i përqenë musliman se qka po flasin, qka po vepojnë vjeshtë, mja ditë dopsi e tyre. Që këto të pësi pasaj një akresu ardisht dhe të Allah pasë o që të në rrë. Kjo është hipokrizia ma rëmë që e qëtë njeri unë nga Islami dhe që kjo hipokrizi i ka po shumë shakë Islamit edhe muslimanëve që nga kua për nga berë sallallahu aleyhi wa sallam dhe vazhdo të i bëjë shakë dhe të gjukimit dhe sa da ka caktu Allah pasë o që. Andaj armiku i brendshëm, shtëpim të onë, është majë rëzishëm të a jashtë edhe e si në shumë dushu, mruash për ti, mruash, mirë mu për ati që ka dhe shpindër, për ati që në rrimë e ty, nuk ti mërrujtë, se në ndonë që e ti mirë, arallë që ka më nësime që i armik, Allah në rrujtë. Vure këpëton të qështje, vetëm këtë ja për jizë, i madhe Allah, Allah, Allah ma zëgjë. Allah në rrujtë e për hipokrizi, se kjo që e këtë në Islamit të rejtë. Hipokrizia të të hipokrizia në bepa, për shemë, jetë më falë të shkija, e falë i mindim, edhe i falë sunet e farës për 5 minuta, 8 rekata. Asë bëndë të spjasë për që shkjesë dhe, vjen në kësham, e falë farën dhe imam, sunetin e zëgatë, kada ka dalë, aminin e zëgatë, kada ka dalë, ma shalë të aminin. A para që sunet e falë i didi me shpim, 5 minuta, këtu? A, këtë për shumë njërësë. Allah në rëmë, kjo është kukë i zimë e për. Ka njerë e kjo i më grizim, të po me për numër dhe i, mu të numër asotit,
kalon. Ti hap një fjallë për pejgamberin alayhis salam dhe ta shohim kush komën shenjat e hipokrizisë Allah ja urdhëron. Hadithin e transmeton Buhariu dhe Muslimi në sahihin e tyre nga Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, i cili thosë ka thënë pejgamberi alayhis salam: "Arba'un man kunna fihi kana munafiqan kharisan." Allah ja urdhëron. Katër cilësi kush i ka karakterin e tij, ajo është hipokrit, është munafik i pastër Zotin e urdhëron. ومن كان فيه خاصة منهن كان فيه خاصة من النفاق حتى يدعها وشكوى بطن نزيزي بكير قاطبة أي فزا كابيش نزيزي تر مبريزيز منافق بطن تنسل القبرسان ودفعنا درمو جمع طبقات نزيزي سبحان الله يدر اشتباه قام نزيزي بنار تدنا قلوبي مدر نزيزي هذا يكون لنقوم بردنا لمن يوجد مصدع مارمي اكتدت تينومي الله Apo pa nënë se një falë 5 vakë në gjami edhe me thonë Zotin i bu hipokrizi. Estaghfirullah. Apo pa nënë se në një të mosë të ka edhe Allah me thonë kote ki i munafikje. Estaghfirullah. Si që ja pa thonë pejgamberi alayhis salam i dhe të mine khane. Munafik është ai cili kur i besuar diçka ai do thotë trahton. Dukush të ka besuar një diçka të ka thonë një fjallë. Automatikisht njëri kur dojmë e këtasur një shkate dhe dojmë që në mojë. E këta në krypë në gjallë, të shmojë, shkullë për parë, së më fërkush, qëka e me këtë kjo? Kjo me këtë dhe që do shka për të thonë në e, që kërë ojmë e të mund si ka zotë kujë? Po të kasur e shtë mirës. Ta manë, edhe e fjarë, e lërgohë për ti, e më nëshme të njëmë. Qëka është kjo? Kjo është me këtë mirësë. Me si këtë këtë kasur me lojë lërgohë, se me fulërë. O më dhe për në këtë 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 njëzë. Kur ka dorë të shka nukon modhe, i ka qenë njerë si pojë lofë, ose njerë si s'kon seriosë. Si pojë lofë, për qërë, a marë është. Pash bërë i mirë, pojë, ka për gjallë s'pojë. Edhe shka ka shku ta i ka thonë, a ki pojë nga shka në dohë shku. Shka shku 5 minuta ka nga po fjo me e shkia e në delegacionën. Pse? E ka pos delegacionën, e ka pos të kartë, s'ka pos në me shku, në shtetë të dhejnë në lojë. Për në shuje, kur të kusë beson të shka, fjallë, apo të kalonë të shkanë besë, mos e trato, mos e lërgohë nga se kjo është, shenje hipokrizis në afikët të kalonërë. E dy të thë pejga mire, nëse më sëlam, o i dhe hatë dhe të këtë dhe, kur të fole, e ka zakon, hobi e ka për njështë. 50 minuta fole me ta, 30 minuta, 50 sekunde i ka, me, 1 minuta 20 sekunde ka për në. Ty njës, me këta njërë është rëzit me nejtë, edhe problema është me tonë nga pasë punë, pjesënis, një qasirë është në rohë. Pytë të në njerëve, së valjarë! Po shkak se këta, pas në minuta të rejka dhërë një parë në një minutë, më në dhërë është një shushin, a i papër në me fjallë, a i ozë të në rohë. U i dhe rahëte, rarë, atërë, thëtë, kur jenë besën të i bujtë, fjallën, a i nuk e banë, edhe u i dhe rahësame, të njerëzit të cilët po thot e kam këtë fesë dhe cilët kjeqë. Këtë i përqin, me është avarë dhe të profesor me kejë. Për shembo, profesorja ka mojë në në shumë, i tre mërë. Edhe se cilë profesorja ka përpani në zanës. Së është i në asë më poshë, në të poshë, edhe dhe poshë e ka përpani që në. Edhe tash, a i zanë të e për një kisë, që atë tre mërë i profesorja që të njësi njëri, buhët që e pas të e të njërë shko mëna që i profesorën e sështë. Osa është një po gjasërë. A ojë baba që kja sështë baba. Për një bërë një digitron që ka të një bërë një medinarë. E së është kisë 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 është kisë kaj kaj kaj. Andaj u bëjtë e klasën e të gjërë. Kur nërëzohet e së kajtë së të rata e bërë hala ka pa pa vinarë. Për të suje e ka të një në nësënë. Nuk إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب يفوتش بوليما ما كاركتر فور واش اي تي في بروش نيرفوز ما تبغى تمشي لا صوت نوك احمي هذا لا صوت اش تبغى ميرا نوك شون نوك ري نوك احمي هذا سمو شتا كوكي تكون ما دريت هذا ما حق ده سعدي جدر شفت لك المسيره ديال ابو هريره واش نوك ابو هريره مسلم يقول آيات المنافق ثلاثة. ثلاث شيء المنافقون 3.
ثانيه واذا اؤتمن خان هذا القول فرانتون هذا القول عصينا نضبط هذا القول يبدو قول بيسا نوكا ما بطن سبب سيكاري اشي سيتيار هذا القول جمع نقا سيكار نهادين فرطية تيتر بار سيجريتيتن هذا شكرين لارد نيشترس وضبط نيقاليسا عليكم بالسيطر يوشيوار قوي مسلمان ما فول دريت يوشيوار ما فول فيوال دريتا ما فيوال فرطيتا هذا نسر القدرتية هذا نسر Allah'a emanet olun.
parta grupën e jam. A qaj është, njëtë është. Ose shkojnë të burin e thonë, drujës një një patë kje bahat, anë e me bashkë. A e dishtë vërën kujë no? E lajtë të me vedi, me aso për pas ka frikin, më ku ka kjetë të lejë. Se njëzër pjetë, si e kjo, si e omen më kjo. Dhe kësi oste, me bashkë në qitë, lejuat në ishtu mofët, edhe ka njëherë dhe në rejë dhe me ismamën. E lusë me të në malë që, këto si si negative, mos tjenë në karakterin tonë, nga se nërën cilë cilë qia, të pista, tipo krizis, cilë cilë që nuk dhe në Allahum pas të rëgjem. Isha Allah, vazhdojmë me shërimin e tyre cilësive dhe me hytme në ashme, pasi që këthejme nga të qia. Barë për Allah, u ligore në gjithë kërëna në mësune, më në farë një vijakë të fikë në kërëtë rëma se me të, e stafë kërëva halikë u lëmë.